Në zgjedhjet e dyfisht atë 8 maj, qytetarët kanë të drejtë vetëm një herë të paraqiten nëpër vendvotime. KSZ miratoi udhëzuesin, ku qytetarët njoftohen se nëse vendosin të votojnë vetëm për një parë zgjedhje, më pas nuk mund të ndërojnë mendje dhe sërish të kthehen për të votuar për zgjedhje tjera. Kryetari i KSZ-s Aleksandr Dashtevski në një intervistë për Mian theksoi se me rëndësi është që qytetarëve të sqarohet se kanë të drejtë për të votuar për dy llojet e zgjedhjeve, ose vetëm për parlamentarët edhe presidencialet. Qytetari mund të vi vetëm një herë dhe të votoj për të dyja palët e zgjedhjeve. Procedura është se vjen, kur vjen jep letër njoftimin, shkon në identifikimin biometrik, rrethohet në listë dhe japin flet votimet për të votuar. Por, me rëndësi për qytetarët është se kur në vend votimin do të pyeten, të kenë përgjigje të saktë nëse do të votojnë vetëm për një palë zgjedhje apo në zgjedhjet e dyfishta. Kjo është e rëndësishme pasi për zgjedhjet presidenciale ekziston cenzuzi prej 40%. Kreu KSZ-s mendon se më së shumti do të votohet për dy zgjedhjet, por mundet që të ndodhë vetëm për zgjedhjet parlamentare, pasi dihet se jehona dhe interesi është më i madh për parlamentarët. Kreu KSZ-s ka theksuar se natën e 8 majt, rezultatet e zgjedhjeve mund të dihen deri në mesnatë, duke marrë parasysh ndryshimet që KSZ i ka bërë gjatë periudhës së kaluar, por edhe përvojshme zgjedhjet paraprake. Zgjedhjet e 11-ta me radhë parlamentare mbahen më 8 maj bashkë me rrethën e 2 të zgjedhjeve presidenciale.